Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار فلندرهم تماذ زد Me falënderimet më të sinqert, ashtu si që meriton i madhi, Zot falenderohet. O, Zot, ty të falenderojmë që na mundësove dhe na udhëzove të jemi besimtar musliman të kësaj feje të bukur dhe kësaj feje të pastër. Kësaj feje që është feja e mëshirës, feja e mirësis, feja e vlazëris dhe e dashuris dhe feja e mirësis. Si që shprehu qartë azin Kur'anin famlartë, Allahu Gjelle Gjelaluhu wa ahsinu, inna Allahe ju hibbul muhsinin. Dhe bëni mirë sepse Allahu Gjelle Gjelaluhu i donë ata cilët janë vepër mirë, ata cilët bëjnë vepër mirë, pra ata cilët bëjnë vetëm mirë. Jo vetëm kaqë, por e përforcoj dhe shprehu qartë azin fjallën e ti në Kur'anin famlartë, hedl gjeza u lihsani, illa lihsani. A më zvallë shpërblimit mirës është diçka tjetër përvecë se e mira? A ka më bukur se sa të lexosh fjalën e Zotit tënd dhe të gjesh të shkruajtur qartë azinë të? Inna Allahe je muru bil adli wa lihsani wa ita i dhil kurba. Me të vërtet, Allahu Gjelle Gjelalu urdhëron për drejtësi, për mirësi dhe që të mbash afër dhe të mbash mirë farefisin tëndë. A nuk e vren në këta ajet se si Allahu Gjelle Gjelalu e shpreh fjallën në ti me fjallën urdhëron, pra është urdhër për gjithë se cilin prej nesh që ne t'jemi vepërmirë dhe t'jemi njerëz të dobishëm. A nuk është e mrekullueshme që të të shpallë Zoti e të të thotë në fjallën e lexueshme dhe të kuptueshme? Inna rahmet Allahi karibu minel muhsinin, me të vërtetë, mëshira e Allahu Gjelle Gjelaluhu është afër me vepërmirët. Ky Zot i madh, kjo fe e bukur e ky libër i mrekullueshëm që të mirën don ta përhapë dhe t'i japi rrugë, e të mirët i stimuloj dhe t'i suportoj në çdo lloj kohe dhe në çdo lloj situate, edhe në momentin kur e keqja duket se është dominuese, edhe në momentin kur e keqja është e përhapur dhe e keqja nuk duket si udhë kohës ose si trend i jetës, edhe në atë moment Allahu Gjelle Gjelaluhu suporton vetëm të mirën dhe flet vetëm të mirët dhe tregon se vetëm e mira është ajo e cila vlerësohet tek ai dhe merr gradët e larta. Wasbir fa inna Allaha la yudi'u ajra al muhsinin. Prandaj ti duro se me të vërtetë Allahu xhelleshanuhu nuk e humb veprën tënde të mirë dhe mirësinë tënde asnjëherë. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Duro sepse Allahu xhelle xhelaluhu është me ata të cilët janë devotshëm dhe me ata të cilët janë vepërmirë. Subhanallah. Të mirët në shpirt edhe në vepra ndjejnë praninë e Allahu Gjeleshanuhu në shumë ajete në Kur'an. Në shumë ajete në Kur'an Allahu Gjeleshanuhu është i pranishëm me ta me ndihmën e ti, me suportin e ti, është i pranishëm me ta me mëshirën edhe me mirësin e ti, me begatin e ti. A ka gjë më të madhe dhe më të bukur se sa të jesh me Allahu Gjeleshanuhu në këtë jetë edhe njetën tjetër? Qarta si e shprehu Allahu Gjelle Gjelalu në Kur'anin famlartë, lille dhine ahsenu l'husna wa ziyada. Me të vërtet, ata cilët kanë qenë vepër mirë, me të vërtet, ata cilët janë munduar që të bëjnë
vetëm veprat mira dhe mos bëhen pjesët keqes, për ta ka vetëm mirësie, madje do t'ja shtojë edhe më tepër. Allahu xhelleshan u shpërblimin këtë jetë edhe në jetën tjetër. Po çfarë është kjo cilësi e cila tërheq me vete kaq mirësi prej Allahu xhelleshanu? Çfarë është kjo cilësi e cila fiton gradët e larta edhe fiton afrimitetin e të madhit Zot, e cila fiton dashurinë dhe kënaqësinë e Allahu xhelleshanu? Në hadith profeti alayhi salatu wassalam e pyet një sahabi, një shokun e tij dhe i thot: "O Harithe, si u gdhive sot?" "O Harithe, si u gdhive sot?" I thot: "Ja Resul Allah, u gdhiva besimtar i sinqert edhe i vërtet." U gdhiva besimtar i sinqert edhe i vërtet, besimtar i mirë edhe i fort. Ç'është kjo mirësia? Ç'është ky ihsani pra që neve flasim për të sot, të cilën duhet ta ketë besimtari dhe të jetë afër me Allahun xhelleshanuhu? Vjen një burr nga shkretira e thellë tek profeti alayhi salatu wassalam. Flokët i kishte shumë të zeza dhe rrobat i kishte shumë të bardha. Derisa ulet pranë të dërguarit Allahu xhelleshanuhu sallallahu alaihi wasallam dhe afrohet pranë tij. Në momentin që njerëzit ishin duke ndej me profetin alayhi salatu wassalam, ai afrohet shumë pranë me profetin alayhi salatu wassalam, derisa gjunjt e tij pra vinë tek gjunjt e profetit alayhi salatu wassalam. Dhe i fillon ta pyesi të dërguarin e Allahut dhe i thot se çfarë është Islami, çfarë është imani pra besimi, derisa vjen tek pyetja çfarë është ihsani. Çfarë është ihsani? Çfarë është mirësia? Çfarë është që të jesh vepërmirë dhe të jesh bamirës ndaj tjerëve dhe ndaj vetvetes tënde dhe ndaj Allahut xhaleshanuhu? Atëherë profeti alayhi salatu wassalam i thot: "An ta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yarak." Ta adhurosh Allahun xhaleshanuhu sikur ti e sheh Zotin tënd. Ta adhurosh Allahun xhaleshanuhu sikur ti e sheh Zotin tënd. Fjala adhurim disa e keq kuptojnë se mendojnë se adhurimi është vetëm namazi, ndërkohë që dietarët e Islamit e shpjegojnë shumë bukur dhe japin përkufizime për adhurimin dhe thonë: "El ibadatu hiya ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al-aqwali wal-af'al." Ibadet ose adhurim është çdo gjë të cilën e pëlqen Allahu xhaleshanuhu dhe kënaqet me të, qoftë ajo prej fjalëve, qoftë ajo prej veprave. Pra që ta adhurosh Allahun xhaleshanuhu dhe të sillesh mirë dhe të kesh pra vepra të mira dhe të bukura në jetën tënde, ta mbushësh ditën tënde 24 orë që të ka dhënë pra ty Allahu xhaleshanuhu në çdo ditë natë, ti mbushësh me vepra të mira dhe të sillesh me veten tënde, sillesh me Zotin tënd, sillesh me njerëzit, sillesh kudo që ti jesh sikur ti je shef Allahun xhaleshanuhu. A ka më bukur se sa të mendosh pra sikur ti je shef Allahun xhelaluhu në çdo vepër që bën? A ke mendu në i herë momentin që i flet prindit, ta mendosh pra që në këtë moment që për i flet prindit po të shef dikush që shumë i madhë për ty, Allahu xhaleshanuhu? A ke mendu në i herë momentin që ti komunikon me familjen të atë, ta mendosh që Allahu xhaleshanuhu është duket pa, edhe është duket surveju, është duket me vëmendje po të vështron pra? A ke mendu në i herë në punën që bën, në momentin që e bën punën ta bësh në formën më të mirë, sepse Allahu xhaleshanu është duke pa punën tatë se çfarë po bën? A ke menduar ndonjëherë në momentin që sillesh me njerëzit, si sillesh me ata? Sepse Allahu xhaleshanu po të shef ty, e ti nuk e shef Allahun xhelle xhelaluhu. Ti nuk e shef Allahun xhelle xhelaluhu. Porse vllai im, kjo nuk të pengon ty që ta shofësh atë në momentin që ti do të vdesësh edhe të shkosh tek Allahu xhelle xhelaluhu. Me të vërtetë nuk e shef Zotin tënd, por se me të vërtetë ty nuk të ndan nga e pamja Allahu xhaleshanu vetëm se të shkosh tek Allahu xhelle xhelaluhu vepër mirë. Me të vërtetë ti nuk e shef Zotin tënd pra, por se ty të sheh Allahu xhelle xhelaluhu në çdo moment, megjithse ti nuk e shef atë. E të jetosh me këtë ndjenjë sikur ti e shef Allahun xhaleshanu, se edhe pse ti nuk e shef Allahun, ai është duke të pa aty, ai është fakt, ai është realitet, është duke të surveju edhe të vëzhgu në çdo moment.
për Zotin jeta e gjithë secilit për nesh jeta jote do ishte shumë më mirë se sa ajo që bëjmë neve momentalisht. Qoftë raporti me Allahun, qoftë raporti me veten tatë, qoftë raporti pra me njerëzit, me familjen edhe me të gjithë njerëzit me rall. Do ishte më i kufizuar nga e keqja, edhe do ishte pa dyshim më i dëshiruar edhe më i anuar nga e mira, edhe do të ishte pra edhe më i zellshëm për çdo vepër të mirë. E të adhurosh Allahun xhelaluhu, ose të cilësh me Zotin tënë në jetën tate, si kur ti e shef Allahun xhelaluhu, është gjëja më e bukur edhe gjëja më e mirë, është grada më e lartë. Është grada më e lartë, shi sa bukur e thot, pra profeti alejhi salatu e selam, ta adhurosh Allahun, ose të bësh mirë edhe të jetosh pra me njetin për qenëve për mirë, sepse ti jeton me ndjenjën si kur e shef Allahun xhelaluhu. Imagjino, raportin e ka vënë me Allahun xhelle xhelalu, as me nonën, as me babën, as me asnjë gjë tjetër, po e ka vënë me Allahun xhelle shanuhu. Ai është më i madhi krijuesi yt, e pastaj të mendosh që njerëzit pastaj bëhen merak që i shohin tjerët edhe lejnë shikimin e Allahut xhelle shanuhu. Pastaj të mendosh se lidhen edhe jetojnë për gjëra të tjera dhe nuk jetojnë për Allahun xhelle shanuhu. E të dheruna ahsen el khalikin, a më zval juve polini krijuesin më të mirin Allahun xhelaluhu. E për çfarë? Për gjëra tjera që adhurohen përveç Zotit, ose për gjëra tjera që devijojnë nga Allahu xhelaluhu. E kur ndërtohet raporti me Allahun xhelaluhu i mirë, sikur ti e shef Zotin, se edhe pse ti nuk e shef Allahun xhelaluhu, ai të shef ty në çdo moment dhe të survejon çdo sekond edhe në çdo minutë e jetës tënde, atëherë ti do të jesh prej atyre cilët janë vepër mirë. Do kesh mirësi në fjalët e tuja, do kesh mirësi në shpirtin tatë, do kesh mirësi në veprat e tuja. Dora jote do lëvizi për mirë, edhe këmba jote do lëvizi për mirë, pa edhe mendja jote do punoj për mirë dhe nuk do punoj për keq. O harith, e i thot profeti alejhi salatu vë selam, si u gdhive sot, si e një gdhi sot o vlezër. I thot, ja Resul Allah, jam gdhi, thot, besimtar i vërtet. Jam gdhi besimtar i vërtet, jam besimtar i mirë, ndjenjë që jam besimtar i mirë. I thot, shiko, thot, o hari, thot, se kjo është deklarat shumë e fort, duhet kjetë argumente shumë të forta. I thot, ja Resul Allah, i dërguar i Allahut. Vallahi, i thot, natën ti me thot e kam mbush me namazë dhe me përmendjen e Allahut. Natën time e kam ngjall ndërkohë që tjerët e kanë vdek, ndërkohë që tjerët e kanë kalu duke flet gjumë, unë thot jam zgjutët e kam ngjall natën time me përmendjen e Allahut dhe me namaz. E ditën time thot e kam kalu me agjërim, e gjatë gjithë kohës thot jetoj me Allahun edhe për Allahun xheleshanu. Deri sa thot ka ardhë një moment tash që po flasim ja Resul Allah, që mu më duket thot si kur e shof arshin e Allahu xheleshanu, fronin e të madhit Zot, e si kur i shof banorët e xhenedit, thot të këshkojnë edhe ndajnë vizita me njëri tjetrin, e shof edhe ato zjarit të cilët thot vajtojnë edhe qajnë shumë. Me këtë ndjenjë thot jam duke jetuar i dërgumi Allahut edhe më duket vetja besimtari mirë. I thot profeti alejhi salatu e selam, o hari, thot, ruje, thot, nëse ta ka hap Allahu xheleshanu këtë dritë, këtë mirësi, ruje, thot, sepse me të vërtet ajo është dritë të cilën e jep Allahu xheleshanu ati që do në zemër. Ati që do Zoti fort ja hap këtë dritë që tjetoj me ndjenjën për Allahun, me ndjenjën për xhenetin, me ndjenjën pra si kur e shef Allahun xhelle xhelaluhu. Musa alayhi salam i thot Allahu xheleshanu, ja Rabbi, o Zoti im, sa shumë e përmende Ibrahimin alayhi salam, sa shumë e përmende Ishakun alayhi salam, sa shumë e përmende Jakubin alayhi salam, i përmende kaq shumë edhe i ngrite kaq lart në grada. I thot Allahu xhelle xhelaluhu, Ibrahimi alayhi salam, sa herë që kishte për me zgjedh midis dy gjërave, e tek njëra gjë isha unë, luhej emri Allahu xheleshanu, me një herë lente tjetrën edhe shkonte aty ku ishte Allahu xhelle xhelaluhu. Ishaku alayhi salam,
nuk kërseu as nefsin e ti, as trupin, as shpirtin për mua Musa. Ndërsa, thot Jakubi a.s., sa më shumë e sprovoja unë, aq më shumë i rrite ati mendimi i mirë për Allahun Xhelle Xhelalu. Sa më shumë u sprovote, aq më shumë e shtote mendimin e mirë për Allahun Xhelle Xhelalu. Jo, sa më shumë u sprovote, ju hapte dynjoja me sprova pra të mira, e harrote Allahun edhe u zhyste në mëkat. Por se sa më shumë u sprovote, a i rriste mendimin e mirë edhe e shtote pra mendimin e mirë për Allahun Xhelle Xhelalu. Prandaj profeti alayhi salatu wassalam neve na tha: Inna Allahe ketebe l'ihsane ala kulli shej. Me të vërtet, Allahu Gjeleshanuhu e ka shkrujt mirësin, e ka obligu mirësin në çdo gjë. Pra nëse ti do të bësh diçka, mundohu që ta bësh në formën më të mirë. Nëse do të bësh diçka, qof prej fjalve, qof prej veprave, qof me veten tate, qof me familjen tate, qof me njerëzit e tjerë që nuk i ke asi gjë në base, qof me vllajin tate, me motrën tate, qof me muslimanët, qof me jo muslimanët, mundohu që ta bësh në formën më të mirë, sepse e ke obligim prej Allahu Gjeleshanuhu. E nëse ti nuk e bën në formën më të mirë, nëse ti nuk i kushton rëndësi të folmës, nëse ti nuk i kushton rëndësi pra marrëdhënies me njerëzit, nëse ti nuk i kushton rëndësi asnjë gjëje nga këto, por se ti intereson vetëm se interesi jot, edhe vetëm se pëlqimi i vetvetes tatë, edhe vetëm se do me jetu për vetveten tatë dhe për asnjë gjë tjetër pa asnjë rregull nga këto që themi neve. Nuk është ky Islami dhe nuk është kjo feja për cilën neve flasim dhe cilën e zbriti Allahu xhaleshanu në Kur'anin famlar. Vllajim, inna Allahe ketebe l'ihsane ala kulli shej. Me të vërtet Allahu na ka urdhru që neve çdo gjë ta bëjmë formën më të mirë, që neve mirësin mos të ndajmë në asë një fjallë dhe asë një vej për tonën, sepse mirësia është shumë e rëndësishme, është ajo që e pëlqen kaj shumë Allahu Gjelleshanu, është ajo për cilën jep Zoti kaj shumë shpërblim. E shpërblimi i saj pra është i pakufishëm, jo vetëm ai sa vepron, po edhe shtesë, thot Allahu Xhelleshanuhu. Wa bil walidaini ihsanan, duke filluar që nga prindi jot, Allahu Xhelleshanuhu thot, ti thot edhe me prindin thot tregou i mirë, thot cilu mirë bëu bamirës. Gjithashtu thot Allahu Xhelleshanuhu edhe me komshiun, me fqinjin. Gjithashtu thot i ken ajetet e Kuranit me të gjithë njerëzit. Madje edhe kur divorcohet njeriu, fa imsakum bi ma'rufin au tasrihum bi ihsan. Allahu Xhelleshanu thot, ose thot, do të ndërtohet familja, edhe do të jetoni thot me atë që është traditë, me atë që njihet me mirësi, ose thot do të ndahesh me mirësi. Po prap do të ndahesh me mirësi e jo me të keq. Imagjinoni derisa edhe kur e therr kafshën, thot profeti alayhi salatu wassalam, derisa edhe thot nëse e therrni atë kafshën me bo kurban, thot në formën më të mirë, në formën më të mirë, pra duke e mçef thot thikën, thot edhe duke mos i tregu pra kafshës edhe thikën që do e therrësh me të. Imagjinoni në çdo aspekt jetës, në çdo raport, jo vetëm raport me njerëzit, po edhe me kafshët edhe me gjallësat e tjera. Kjo është feja e bukur dhe kjo është feja e madhe për cilën neve po themi, edhe për cilën neve i thërasim njerëzit, siç i ka ftu Allahu Xhelleshanu në Kur'anin famlar dhe profeti alayhi salatu wassalam në hadithet ose në thënjet e tij. E rëndësishme është që kudo që të jesh, në çdo pozicion, qoftë në rastin kur punon hamall, qof në rastin kur je pa punë, qof në rastin kur je pronar firme, qof në rastin kur je president edhe kryeministër i Republikës, qof në rastin kur je imam ose je xhamat, në çdo lloj rasti, në çdo lloj pozicioni, ti duhet shpërndash mirësi, ti duhet kesh mirësi. Sa bukur e thot Allahu Xhelleshanu në Kur'anin famlar për profetin Yusuf, një profet i sprovum, një njëri që e sprovoi Allahu Xhelleshanu aq shumë edhe aq shumë mësime në historinë e tij të bukur edhe të madhe. Në momentin që ishte në burg me të burgosërit, me burgaxhit, imagjino, mund të ishin njerëz që kishin konsumuar vepra penale, mund të ishin njerëz që kishin precedent, mund të ishin njerëz që kishin probleme. Mund të ishin njerëz pra me lloj-lloj problemesh, çfarë i thon Jusufit alayhis salam në burg? Inna narake minel muhsidin, neve na dukesh si njeri i mirë, kishte lënë emrin e mirë, kishte lënë namin e mirë, kishte lënë veprën e mirë. Po në momentin kur bëhet ministër në gradët më të larta të pushtetit, kishte çdo gjë në dorë, vetëm urdhrin e jepte dhe pastaj ju zbatote.
prap njerëzit kur i vin vëllezit e tij pa e njoft, i thon inna narake minal muhsinin, neve shohim thot se ti je prej njerëzve të mirë. I thon ministrit, si ishte burgaxhi, si ishte ministër, ai ishte muhsin, ishte njëri që bote vepra të mira. E këtë na e tregoi neve Allahu xhelle xhelalun Kur'anin famlart. Pra në çfarëdo lloj pozicioni ti jesh, në çdo moment tjetës tënde që ti jesh, edhe kudo që të rrotullojë dhe të cilë jeta, e rëndësishme është që ti të jesh njëri që sillesh me mirësi, edhe të kesh mirësi në fjalët edhe në veprat e tuja, edhe në sjelljet e tuja. Pastaj tjetrën e ka Allahu xhelle xhelaluhu në dorë. Nuk kemi neve në dorë asgjë përveç kësaj. E lutë të madhin Zot që të na falë, të na mëshiroj. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa ala adh-dhalimin, wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi al-amin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. O Zot, ju në ty të lutemi, na falësh edhe të na mëshirosh. O Zot, ju në ty të lutemi, në kohë të vështira ti jesh me ne, me ndihmën edhe me suportin tënd hynor. O Zot, ju në ty të lutemi që ne të bëhemi pjesë të mirës dhe të largosh midis nesh edhe midis keqesh, siç ke larguar lindjen nga perëndimi. O Zot, ju në ty të lutemi na lidh ne fort me fjalën tënde, me Kur'anin famlart. O Zot, ty të lutemi, o Allah, na bëj neve pasues profetit tënd Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam dhe të gjithë njerëzve të mirë dhe dashur tu. O Zot, ju në ty të lutemi, kur o Allah, mos na e shfaq neve të vërtetën si të pavërtetë dhe mos na sprovo me ndjekjen e saj, por na e shfaq të vërtetën si të vërtetë e neve na ndihmo që ta ndjekim atë. O Zot, ty të lutemi, o Allah, na shton ne dashurinë për ty, dashurinë për njerëzit që ti i don dhe dashurinë për të gjithë ato gjëra që ti i don, o Allah. O Zot, ty të lutemi, o Allah, ti je dëgjuesi dhe shikuesi, na mëshironë. Më shiroj prindit tanë, më shiroj të gjithë muslimanët edhe muslimanët, dhe na forcon rrugën tënde, na forcon nga sprovat dhe nga të gjithë vështirësit e kësa jetë edhe tjetës tënde. Amin. Inna Allahe je muru bil adli, wal ihsani, wa itajdi l'kurba, wa jenhani l'fahshaj, wal munkeri, wal bagi, ja idhu kum la allekum të dhe kjerun, wa akimi salat, Zotë ju shpërbleft. La ilaha illa Allah, Muhammed Rasulullah. La ilaha